Megjithëse rreshtet e dëborës kanë pushuar, kanë krijuar probleme veçanërisht në njësitë administrative të qarkut durës, si në qarkullimin e këmbësorëve, ashtu edhe të automjeteve. Kështu, kjo makinë ka mbetur e bllokuar në segmentin rrugor biz Draç kepi Rodonit. Në automjet ka qenë edhe prifti i bizës që ishte nisur drejt kepit të Rodonit, por është dashur ndërhyrja e banorëve, fillimisht për të hapur rrugën me lopatë, e më pas për ta shtyrë automjetin që të vijojë rrugën. E gjithë zona është izoluar nga dëbora nga të dyja krahët, ndërkohë që ka 4 ditë që nuk furnizohet me energji elektrike.